Gjigandi i gjigandërve Taulant Balla tu falenderu këto diasporës në Greqi për votat, aksion! Efkaristo para poli që të gjithve e frate tope tope papagalo. Unë për vete kam njen i befasum se s'e pritsha që të merrshim kaq shumë vota nga diaspora. Jerë, thash do bahen nga tarresa me këtë postin e DL-s me këto gjanat, po. Një sekond, një sekond, një sekond. Ah, por, shyqyr zotit që dolin ja dy posta nga këto private që garant, a në gjanat shkun ashtu si duhet shkoshin, kështu që faleminderit. E prit me një sekond edhe i gjatë tjetër se harroj lali. Shyqyr që ju kena ju në emigracion, se t'ishte për mu, s'do kisha ba gjithë to vota që na i keni dhanë ju e lali. Kështu që shumë faleminderit që keni ikë nga Shqipëria, se po të mos kishit ikë ju s'do kishim ashu ne. Po shyqyr që kemi ikur, të Oh, e, një sekond, e, një sekond. Ah, por, kjo nuk do me thanë që fitum ne do të rregullohet Shqipëria dhe të vini prap. Ju rrini këtu, se mos bani gafë të theni prap në Shqipëri. Faleminderit.